Dhe njërë tjetër të rikëtuar në transmitim direkt për një tem që e kemë diskutuar të gjithë këto ditë për vizitën e liderve të shteteve ndryshme, por në veçantim për vizitën e presidentit Emmanuel Macron. Pse ishte kjo vizitë kaq e rëndësishme, cilat ishin disa nga mesazhet, dhe mbi të gjitha, sot duam diskutojmë cilat janë marrëdhëniet që Shqipëria ka pasur ndër vite me Francën apo Holandën. Është e rëndësishme kjo sepse na e solli në vëmendje pikërisht për këtë vizitë historike të Macron, por jemi me Ermal Asimin, i cili shpeshherë vjen në program për të na treguar përndarmen e dhe këndvështrimin e tij edhe në këtë rast. Kështu që Ermal, le ta nisim tek ajo pyetje që unë dua të ta bëj ty dhe me siguri do të kesh një përgjigje. Pse ka pritur kaq gjatë një president francez për të ardhur në Shqipëri? Në një vizitë zyrtare, natyrisht. Kapon, është dizan. Ata është presidenti i praktikisht një për dy vendeve kërësore të bashkimit Europian. Është presidenti i një për vendeve i fuqive më të mëdha ekonomike dhe ushtarake sot të botës. Dhe nga mënyra se si e shohin francezët dhe i vetë rolin e tij, ai është një shitës shumë i rëndësishëm. Përveç se një faktor pasen politikën dhe diplomacinë ndërkombëtare. Do të thënë, në këtë aspekt, presidenti Francës po shkon diku, shkon sepse ka arsye të rëndësishme për të shkuar. Nuk shkon thjesht për dalin televizor ose për të dukur që po takon lidera botëror. Shkon për një arsye të rëndësishme. Shumë është i famshëm Chirac me vizitat të tij në Kinë për të shitur avion ose ato trenat e TGV të famshme, trenat e shpejtësisë francez. Do të thënë, pra ka një arsye po. Ky është karakteri i presidentit Francës. Do presidenti Francës është shitësi më i mirë, marketuesi më i mirë i Francës. Po çfarë na shiti këtë? Po pra, don këtë të dy këtë kuriozitet kemi. Atëherë pyetja është çfarë qëllimi kishte këtë vizita, nëse e shohim këtu. Tani, nga bekpamja marrëveshjeve të nënshkruara s'ka shitur asnjë gjë, as ne s'kemi bler ose shitur ndonjë gjë. Për palën shqiptare ka qenë e rëndësishme më tepër për këto fotografi dhe videot që shikoni, për të dhënë një lloj ca pikë legitimiteti shtesë qeverisjes së sotme, kështu e ka konceptuar qeverisja aktuale, vizitën e Macronit. Marrëveshjet janë më tepër shprehje e qëllimit për të bashkëpunuar në të ardhmen, sesa dhe një marrëveshje konkrete që do të kishte një dobi të madhe për Shqipërinë. Investimet franceze ekzistojnë në Shqipëri, janë të rëndësishme, por janë akoma në nivel, si thosh, poshtë kapacitetit ose potencialit që do duhet kishte Franca në Shqipëri. Po pse nuk kanë qenë më shumë pranishme këto investime ndër vite, Ermal? Po them kohët e fundit kanë qenë më të rëndësishme sektorin e energjisë tek fotovoltaikët. Është një sektor i cili po zhvillohet fuqishëm dhe ku Franca, investitorët francezë kanë një rol të rëndësishëm. Kështu që ky është një nga sektorët më të ndjeshëm për momentin, po do të kemi parasysh që mjafton një tren francez ose një Airbus të shitet diku në Kinë ose diku tjetër dhe kjo i mbulon me disa fish të gjithë investimet franceze në Shqipëri. Nga ana tjetër, ajo që është e rëndësishme për Europën, le të themi, se kuptohet që Macron nuk është vetëm si përfaqësues i Francës, por dhe i Bashkimit Evropian, është në fakt edhe një lloj qetësimi i Shqipërisë, i padurimit të Shqipërisë për të integruar, duke përpjekur që gjej formula të reja sa më interesante, të reja ambalazhime të një farë mënyre të mos pranimit për të antarësuar, por duke e veshur me formula të reja, për cilat Franca, diplomacia franceze ka qenë e famshme gjithmonë. Një pyetje, vizita e Macronit është merita e Ramës, pra diskutohet shpesher, apo kushdo që ishte kryeministër mund vinte në këtë moment kjo vizitë? Se di sa është merita e Ramës, pa tjetër që Rama e kaftuar, por mendoj që është më tepër një nevojë e brendshme e Bashkimit Evropian për të mbajtur të qetë dhe brenda një le të them një rrugëtimi ose një shpresë rrugëtimi të integrimit evropian, jo vetëm Shqipërisë në fakt, por edhe vendeve tjera ose nuk është vetëm Shqipëria në këtë rast. Edhe fqinjë si Macedonia, për shembull, është në njëjtin rrugëtim. Kështu që nga pikpamja e Macronit, kjo ka qenë ndoshta ajo gjë më e rëndësishme dhe është një mesazh i
cili jepet në mënyrë më të mirë jo përmes një konferencë shtypi në Elize, Palatin Presidencial Frances, nga Parisi, por jepet në Tiranë. Në fakt, me siguri që kjo vizit do të mbajt mend edhe për deklaratën e presidentit francez në lidhje me ngrirjen e vizave ndaj Kosovës. Gjë që pastaja, si thuash, jo u përgënjeshtrua, por si thuash u reinterpretua dhe nga presidenca franceze që nuk do të ishte e tillë. Ti e shikon si një, po themi kështu, nxitim në deklaratë të presidentit francez? Jo, nuk më duket në nxitim, më duket si një përpjekje për dhënë një mesazh, ndoshta ka zgjedhur shprehjet e duhura, por mesazhi është marr. Mesazhi është marr dhe është i qartë. Nuk ka ndonjë gjë të rre tek mesazh, sepse gjithsesi Franca ka bërë të ditur qëndrimin e saj, qoftë si shtet, qoftë pastaj në kuadrin e Bashkimit Evropian. Kështu që është dhënë një mesazh, është një lloj forme e presionit për të arritur një formulë, për ta formalizuar formulën e marrëveshjes sipas planit franko-gjerman, në fakt me Serbinë. Po qasja publike e Macronit, si të duk, ka tentativa për të folur në Shqip, urimet, mënyra se si sillej, lëviste, si të duk kjo qasje? Tyrën e vet është një lider i thjeshtë, popullor, pavarësisht se përpiqet ta kombinoj këtë edhe me një lloj solemniteti që francezët e kanë shumë për zemër. Në fakt, domethënë në Francë e konsiderojnë si një lloj sjellje jupiteriane, domethënë e quajnë ata, domethënë një lloj sjellje prej ato reminiscencat perandoraka. Franca ka një traditë të udhëqjes shumë të lashtë, ndërkohë që gjithë Europa ishte e coptuar në 700 shtete të ndryshme feudale, praktikisht deri 1870-ën, Europa, Franca ka qenë mbretërie e unitare që prej shekush e shekush më përpara. Kështu që i ka të dyja përpiqet që ti kombinoj. Nga ana tjetër, besoj që është ndikuar pak, është influencuar edhe nga stili i komunikimit Ramës, i cili përpiqet që të jetë sa më kreativ të kjo pjesë, si që pamë dhe ma të kutinë e pizzave. Një president francez të së lejon të kur vetës të pëndër të gjë, jo se s'do të dënte, ose se i mungon kreativiteti, po s'do e prenonin votuës. Por ndoshta indikuar në një vend të huaj, dhe indikuar nga kjo lloj stili, besoj që dhe aji mund tjetë ndjerë pak më rehat për shkuar të komunikimi të tillë më jo formal. Me gjithatë interesant ishte edhe momenti i parë i vizitës, si thua, ndalesa e parë ishte ajo e dhënies së çmimit ndaj shkrimtarit Ismail Kadare. Besoj me siguri e ke dëgjuar, u duk mla përshtypje sepse ishte shumë i mirë informuar natyrisht për shkrimtarin ton me detaje, për veprat e tij, për gjithçka, pra duke një vlerësim vërtet i ndjerë ti, po maksimal, duhet thënë. Po, pa tjetër, është pjesë e punës së presidentit, sepse konsiderohet që a ishë profesuese më i mirë i Francës, dhe është e sigur që edhe pa e një orë dhe pa lexuar kur për Kadaren, nuk është asë fusha e ti, më thëmë vërteta. Okay, ka marrë informacionet, është informuar më nërë që të në televizion, në përlajme, pastaj të dali të paraqitet një profesuese madhor i Francës i informuar për edhe medaljen që po jetë. Jo, pyetja është, domethënë na bëri pa ishim kurioztar sepse erdhi kështu si surprizë dhe i vlerësimi, askush nuk dinte gjë dhe autoritetet tuaj kishin mbajtur disi të rezervuar, por kryeministri kishte menduar se të kishte disa momente kulminante, pra edhe si show, sepse këtu duam të dalim. Domethënë Rama e kishte ndërtuar gjithë, le të themi, edhe si një lloj mini spektakël, le të themi, për të mbajtur pak edhe kurioztarin e njerëzve. Si do duk kjo pjesë, pra? Po, këtë aspekt ishte arritur, do të thëmë pa tjetër që, po flasëm gjithmonë nga pikpamja e Shqipërisë, sa, që unë do të kam parë vazhdimisht lajmet sot, po nuk përmend njëri vizitën e presidentit Macron në Shqipërisë. Për Francën, kjo është një detaj i parëndësishëm, si të mos raport më të që pëndodhë sot në Palestinë, në Ukrajinë, si të mos në Palestinë, Izraelë. Kështu që nga pikpamja e Shqipërisë, e vendit tonë, kjo vizit ka një rëndësi dhe natyrisht që edhe paraqitet gjerësisht, analizohet, tjerë. Për Macronin është një moment, le të themi shumë gjasë, një moment më interesant se sa një vizit formale në
në një vend tjetër me pritje formale, procedurale, protokolare të mërzitshme. Dhe Shqipëria e ka, do më kryesh më tepër, se Shqipëria thua është domthonë është ndoshta e çike egzageruar, por Rama e ka këtë prirjen për të bërë pak të shfaqje dhe spektakël në në raste të tilla. Shumë mirë që bën fund fundit se edhe ato valltaret e gjërat e bëjnë më interesante. Ka ca elemente të tjera si ajo puna picës pasaj që aty pas ka ngelur te picat, pas ka ngelur. Pastaj mund të jenë të tepruar. Ata janë tepruara do të thonë. Po jo, janë disa gjëra, në Shqipëri nuk i vëmë re, sepse ashtu është edhe kultura jonë, stili jonë i të bërit dhe politike të tjerë. Në Europë kjo është një gjë që nuk e shak, pra janë shasa elegancës franceze, po. Elementi spektaklit pastaj është gjetje kreative, po themi në përgjithësi është diçka pozitive. Është ai vendi ku e kreativiteti i dikujt, për shembull i Ramës në këtë moment, është pozitive dhe për shitjen e imazhit të Shqipërisë. Duhet pa atë elementi që përdorëm më parë se ai për ata është goxha i çuditshëm. Por le të themi që për këtë elementin tjetër, po, më kujtohet përpara për ta dhënë si shembull, për tregu se si e asociojnë imazhin e një vendi me imazhin e përfaqësuesit të tyre, liderët e botës. Më kujtohet një përfaqësues i Shqipërisë, profesor i trupit diplomatik Shqipërisë në fakt në botë, i cili na tregonte pak a shumë kam qenë një mjedis përpara, si di sa u bë, tash diku nga 2005 2006. Dhe do mjedis informal, por me zyrtar të lartë shqiptar, shumë të lartë, më të lartë atë shqiptar të asaj kohe, isha dhe unë i pranishëm aty dhe tregonte se si liderët europian argëtoheshin duke treguar historira me një zyrtar shumë të lartë shqiptar të asaj kohe, të pak përpara asaj kohe, se si pak praktikisht talleshin me mesjellit e atij etj etj. Domethënë përfshihte me dashurinë e madhe, pasionin për alkoolin. Domethënë këto janë gjëra që se tush atyre i shërbentesh për tregu ca barcaleta ose ca raste në momentin kur kamerat ikin edhe kanë atë momentin e tyre informal. Domethënë keni parasysh Shqipëria është vend shumë i vogël, nuk ka për çfarë ta përmendi Franca dhe Gjermania Shqipërinë për as për aspektet ekonomike, as për kontributin ushtarak NATO etj etj. Ato gjëra që kanë rëndësi për ata janë ose në nivelin e barcaletës, ose në barcaletës politike, në anekdotës, le të themi, jo barcaletës shumë fiktive, ose pastaj në nivelin e një shqetësimi real që ata mund të kenë për problemet e rajonit, për shembull raport me marrëdhënien e Shqipërisë Kosovë etj etj. Mirë, shpresoj që këto vizitat e fundit t'jen përtej efektit barsaletave, parësisht kësaj se natyrisht gjërat le të themi kanë ndryshuar shumë dhe në politikë bërën dhe diplomacinë shqiptare, nuk kemi më në ato nivele, ta pranojmë të gjë, parësisht Ermal se a qëndron dhe kemi një të? Po nuk po flas për Shqipërinë, po flas për ata që e përfaqësojnë Shqipërinë. Po, në rastin që u tregova më përpara, u tregoj se si ky person, ky profesor më i lartë shqiptarja së kohe, ishte i njohur ose asociohej me alkoolin tek Aulona po thotë që është ngjarje 2005-s, pra që gjatë le të themi që gjërat kanë ndryshuar, le të themi pak pozitiv në këtë kuptim, por ne kemi një pyetje sot që na ka dhënë një përgjigje disi surprizuese. A i ndiqni me interes deklaratat e liderëve të BE-s për integrimin e Shqipërisë? Dhe 65% thonë jo. Pra nuk i ndjekin me interes, tipit nuk ju intereson. A mendon ti se janë larguar njerëzit, pra e kanë humbur interesin apo se kanë pasur ndonjëherë nga këto çështje? Duket që sondazhi është plotësisht i arsyeshëm. Me thënë vërtet, dhe po ti pyesësh ata 28% që thonë i ndjekin me interes, me shumë gjasa po ti pyesësh për përmbajtjen. Kanë ndjekur asgjë, po. Po. Nuk kanë lloj përmbajtje. Mi vetëm interes këtu është interesi që ngjall çështja e integrimit, po edhe ajo deri tek niveli i përgjigjes po apo jo, do jemi apo s'jemi në Europë. Por më tepër se sa kaq, edhe po ti pyesësh shqiptarët sot çfarë statusi ka Shqipëria në raport me Bashkimin Evropian, në cilën pjesë të rrugtimit është? Themi ai 28% që sa ishte, ai shndrohet ndoshta në 1%. Domethënë, shqiptarët nuk është se janë larguar, por disa gjëra që janë arritur në raport me Europën, sidomos vizat, heqja e vizave, futja në NATO i kanë bërë shqiptarët të ndjejnë që në një farë mënyrë i kanë arritur disa gjëra kryesore. Bashkimi Evropian është gjithsesi pikë synimi ynë më dhor, por
Bashkimi Europian ose integrimi në Europë nuk është asnjëherë çështje simbolike, është as çështje kulturore, në fakt se nga pikpamja kulturore kemi të hapur dyert në Europën, por është një çështje për cilën njerëzit e ndjejnë më pak. Çështjet e projekteve, marrjeve financiare, më teknike, po qartë. Janë shumë pak njerëz shqiptarë që janë të vetëdijshëm për këtë gjë, ose që mendojnë që do ja shohin ajrin në jetën e tyre të përditshme ke domatet, patatet, ke shkolla etj. Me çfarë fjala si e ke ditën sot? Normal, si e ke ditën sot? Çfarë ditë të pret sot? Sot një ditë pune në shkollë, si zakonisht, me problematikat normale të zakonshme, me nxënësit, me prindërit, me mësuesit. Dita aktive. Problemet integrimit europian. Ne integrimin e bëjmë dhe fatkeqësisht e bëjmë në një mënyrë radikale, sepse një pjesë e mirë në zonës vetan fakt vinë aty për të përgatit për t'i kjashtë. Për shkuar në Europë, e vërtet. Ermal, faleminderit që ishe sot. Faleminderit që të kishëm sot në program. Faleminderit Ermal që ndave kohën me ne. Ditë mbarë.